Historia treguhet edhe për mes artit. Madje koha ka treguar që arti është elementi më i vërtet i historisë, i viteve që kalojnë, ndër dekada e shekuj. Njëjtë ndodhe edhe me muzikën. Ne jemi ndalur në videoklipet shqiptare të realizuara midis vitit 1991 dhe 2011. Një Shqipëri në tranzicion, e cila reflektohet edhe në muzikë e videoklipe muzikore. Janë bërë bashkë videoklipet më të rëndësishme të kohës për të na rrëfyer kështu se si ka ndryshuar muzika dhe imazhi shqiptar me rrëfimet e regjisorëve të atyre viteve dhe sipërmarrësve të këtyre videoklipeve ndalen dhe rrëfejnë historinë e një videoklipi. Gjëja që më ngacmoi më tepër ishte fakti që në industrinë e muzikës ka shumë komponente të tjerë të cilat në një farë mënyrë edhe shihen nga muzika vetë. Në muzikë janë këngëtarët, janë shkruesit e muzikës, por në të njëjtën kohë është një ekip që punon për imazhin e këngës, për imazhin e këngëtarit, për performancën. Dhe ky është një ekip që asnjëherë nuk përmendet. Për atë produktin final ka shumë njerëz që punojnë nga mbrapa. Edhe për anën vizuale, por shumë pak përmenden. Për arsye të ndryshme. Dhe pikërisht kjo ka qenë ideja e projektit, për të folur edhe për arsyet pse nuk përmenden, edhe për arsyet se si perceptohet videoklipi edhe produkti muzikor, industria muzikore nga jashtë, po edhe nga brenda njerëzve që punojnë në këtë industri. Edhe nga brenda atyre komponenteve vizual, komponenteve performativ edhe muzikor. Keni përzgjedhur disa pjesë. Si është bërë selektimi për t'i futur brenda në galeri? Procesi i krijimit të kësaj ekspozite ka qenë shumë i gjatë, sepse është bërë një research për të përjetuar, për të parë se çfarë kemi, cili është produksioni i klipeve dhe i videove muzikore nga viti 90 deri më sot. Është përzgjedhur të flitet për vitet 90 deri në vitet 2011, sepse këto vite janë më specifike se sa ajo që kemi, produksioni që kemi sot në lidhje me videoklipin. Për këtë ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë bashkëpunimi që kemi pasur me arkivën e RTS-s, prandaj edhe RTS-ja ka qenë një suport i madh. Kemi kontaktuar gjithashtu dhe kemi patur bashkëpunim me Deli Art Association, duke qenë se ata kanë një emision të tyrin me videoklipet, dhe me Max Production, që është një nga shtëpitë e prodhimit të videoje masive në Shqipëri. Kështu procesi ka qenë shumë i gjatë, shumë i bukur, ka përfshirë jashtëzakonisht shumë njerëz. Kjo ekspozitë vjen si punë grupi e Bulevard Art and Media edhe e muzikantëve dhe regjisorëve, njerëzve që vinë nga filmi. Është një ekip i madh që punon për këtë. Që ka qenë një kënaqësi e veçantë për të punuar në këtë grup multidisiplinar. Keni dhënë zë disa prej regjisorëve në karrierë, ndër më të mirët që ka vendi. Pse është bërë kjo zgjedhje? Zgjedhja e parë ka qenë që të evidentohen së pari të gjithë kreditet dhe krijuesit e videove që janë përzgjedhur. Dhe nga researchi, nga kërkimi, ne zbuluam që kishte emra të mëdhenj, kishte emra shumë të mirë. Dhe sigurisht që donim të dinim se çfarë mendonin ata për këto. Prandaj unë them që ekspozita është fokusuar tepër tek ata, tepër tek vizioni që krijuesit, regjisorët edhe ata që vinë nga artet pamore, nga kinematografia, performanca kanë mbi muzikën edhe mbi videoklipin. Por në të njëjtën kohë kemi folë edhe me gjithë muzikantët dhe kemi prezantuar idenë, kemi marrë aprovimin e tyre, kanë qenë entuziast për të qenë pjesë, edhe pse kur ju thua ekspozit, kanë diçka tjetër në mendje. Por ka qenë një punë shumë e gëzueshme. Cila është habia më e madhe që ke dëgjuar prej gojës së regjisorëve apo prej muzikantëve? Një fakt apo një moment që të ka surprizuar dhe ty?
Unë besoj se për mua ka qenë një eksperiencë fantastike sepse kam takuar shumë njerëz edhe kam patur mundësinë që të shkëmbej dhe të bisedoj me shumë krijues. Dhe surprizuese ka qenë edhe mënyra se si ata e shohin videoklipin krahasim me video ose me filmin për shembull. Si si e kuptojnë të qenurit kaq shumë në vëmendje sepse impakti që ka një klip është masiv, është pendardhja është masive, kështu që ai impakti që le tek njerëzit është më i madh se sa një film që ata mund prodhojnë dhe është shumë i mirë. Prandaj këto bisedat kanë qenë shumë të mira dhe shumë frytëdhënëse për të kuptuar se si perceptohet brenda sektorit videoklipi. Brenda regjisë, brenda arteve pamore. Si edhe nga muzikantët se si, se për çfarë arsye bën një klip. Edhe ajo ka qenë gjithashtu një pyetje që besoj se ka intriguar edhe vetë këngëtarët edhe prodhuesit në të njëjtën kohë që të reflektojnë për atë që kanë bërë dhe që po bëjnë. Në një publik gjykohet shpesh që muzika e pas 90-s, e sidomos ato viteve të para të 90-s edhe 2000-shit, është hedhur shumë balt mbi to. Videoklipet hera herës janë gjykuar keq, thonë që janë punuar keq, këngët po ashtu. Kjo ekspozit vërteton të kundërtën? Kjo ekspozit nuk ka për qëllim të vërtetoj në një gjë, kjo ekspozit ka për qëllim të evidentoj gjëra. Të evidentoj atë që është prodhuar, atë që është krijuar në një periudhë e cila nuk ka qenë e lehtë, sepse nuk ka pasur struktura në të cilat mund të bazohem. Flasim për teorinë e medias, pas viteve, direkt pas viteve 90, vjen nga një media e propagandës, që çdo gjë duhet të rishpikur, edhe filmi, edhe klipi, dhe çdo gjë është e re, edhe kuptohet që punojnë në këto lloj kushtesh, edhe produkti vjen në këto lloj kushtesh. Por, është për mua shumë e rëndësishme që të thuhet, që të mund të evidentohet, edhe nga kjo të mund të lindin biseda dhe konstruktive kundrejt kësaj, sepse kjo është e rëndësishme besoj, që të krijojnë biseda konstruktive duke parë rrethanat, kushtet, edhe produktin, edhe gjërat që janë bërë. Dani me ne disa prej videove që janë pjesë e ekspozitës? Ekspozita i paraqet videot në kategori, por kategorit nuk janë të bazuara mbi teoritë e medias, të krijimit, formati, estetika, zhanri e të tjerë, janë kategoritë janë krijuar në bazë të impaktit apo lidhjeve që këto klipe kanë me jashtë industrisë në një farë mënyrë, që e trajtojmë brenda në klip, por edhe në të njëjtën kohë japin një output jashtë. Prandaj janë kategoritë tie to a city, që lidhen klipet që lidhen me qytetin, klipet që lidhen me vendet e reja në momentin kur artistët fillojnë dhe filmojnë dhe xhirojnë jashtë Shqipërisë për të dhënë një tjetër lloj atmosfere, ambienti, peizazhi, janë klipet që lidhen me fillimin, me ato që janë ikonike, që janë të parat apo jo, por njerëzit i kanë në memorien e tyre i quajnë videoklipi parë, sepse ky ka qenë një fenomen tjetër që shumë artistë që ne kemi takuar kanë thënë që ky ka qenë videoklipi parë, sepse shumë e thjeshtë, sepse nuk ekziston një përcaktim, nuk një dokumentim apo një studim i kësaj ku të mund të referohen. Do të thonë janë brenda detit, por nuk e shohin nga larg. Dhe kjo ka qenë një tjetër, për shembull, është janë klipet ikonike të Ardi Xhebres, të Fori Stradës, të Spirit Voice, Makine Memorjes, gjithashtu Banania e Dashnor Dikos. Janë klipet e muzikës rock, që ka qenë revolucionare me grupin Shok, apo që kanë produar muzikë underground para 90-s, dhe pastaj kanë dashur të bëjnë dhe klipet për të lënë një gjurmë në televizion për atë që ishte muzika e liçenit dhe dëgjohej në të fshehtë. Janë klipet që lidhen me qytetin, si që është klipi i West Side Family Tirana, po edhe klipi Ermal Memaçit, Ma Kthe Qytetin Tim, që janë dy pole
të kundërta politike, sepse kanë qenë pjesë e fushatave për pozicionin e kryebashkiakut, kështu janë dhe këtu edhe trajtohet pak ai impakti politik i videos në shoqëri edhe i televizionit. Pastaj ka kategoritë të tjera pa fund, ku trajtohet trupi, kërcimi, ritmi, dhe çdo gjë tjetër në lidhje me shoqërin edhe me impaktin që këto kanë pasur. Televizion deri në 2011-ën, arsyen pse jo më tej? Kjo ka qenë paktën në DNA-n time pa dashur të dal prapë ekspozita e parë që i dedikohet videoklipit, kështu që çdo gjë edhe procesi krijimit i kërkimit ka nisur nga e para, nuk ka pasur asnjë lloj referencë. Dhe kur nis një gjë nga e para ka shumë drejtime që mund t'i japësh, që duhet të zgjedhësh një drejtim. Unë zgjodha 91-2011, sepse janë dy momente ku fillon dhe prodhohet. Janë momentet e para spontane dhe pastaj ai momenti kur krijohen shpite e produksionit. Momenti pas 2011 është kur shpite produksionit janë stabilizuar, janë tregu është reguluar dhe pastaj diskursi është një tjetër. Nuk është më i njëjti diskurs edhe një njëta tematik. E mendoni të vijosin një moment të dytë? Po, pa tjetër. Në lidhje me klipet edhe me ka shumë për të folur, ekspozita nuk është vetëm kjo, ose projekti nuk është vetëm ky, janë planifikuar edhe 4 eventet tjera që do jenë biseda me krijues edhe me dhe nga teoria e medias gjithashtu, edhe mini koncerte me këngëtarët që kanë qenë të përfshirë në këto klipe edhe në periudhën që bëhet fjalë. Kështu që është një projekt i madh për të zhvilluar. Faleminderit. Urime të mira. Falenderoj.